Të nderuar shikues, në 2014, kur Koço Kokdhima propozoi kultivimin e kanabisit dhe përpunimin e tij për qëllime mjekësore, tha se me këtë rast do ndihmonim dhe do i kishim aleat e jo armiq, fshatarët, fermerët shqiptar. A është kjo një formulë që përkon me realitetin dhe nevojat tona, me nevojat e fshatit ton? Mëngjesin e sotëm pyesim fillimisht zotin Eduard Sharka, drejtues i shoqatës Fermerët e Bashkuar. Zoti Sharka na bashkohet në këtë transmetim. Mirëmëngjes dhe mirë se vini. Mirëmëngjes, faleminderit. Zoti Sharka, ju tashmë e keni dëgjuar një motivacion për të argumentuar idenë e formalizimit për kultivimin e kanabisit dhe përdorimin e tij për qëllime mjekësore, është edhe një lloj ndihme dhe suporti për fermerët shqiptar. Çfarë impakti besoni se mund të ketë ky draft propozim për këtë komunitet, që ju edhe e përfaqësoni? Po e vërtet, është ngritur një psikologji që kjo është një shpëtim për ekonominë bujqësore, që do është flitet që është një kulturë me rentabilitet lartë, po asgjë konkrete nuk dim, sepse përveç propozimit, veç deklarimit ministrit që janë duke punuar për legalizimin e kanabisit mjekësor, ne nuk kemi asnjë dhënë për mënyrën e kultivimit, rentabilitetin e kësaj bime në aspektin e ekonomisë bujqësore. Është krijuar përshtypja që vendi jonë është i përshtatshëm, klima e tjerë mund të prodhojë një bimë cilësi të lartë, por gjitha këto janë legjenda urbane, pasi ne dihet që kemi kaluar nga një kultivim ilegal, i cili ka krijuar ato pasojat e veta, dhe për të kaluar në ekonominë legale bujqësore duhet para të studiohen shumë gjëra, të studiohet sepse futja e kësaj bime nuk dihet si do futet, fermerët janë aq informacion sa kanë. Pretendimi i parë ose opinioni i parë i fermerëve është që po, në rast se kjo është bimë rentable dhe do kultivohet në bujqësinë shqiptare, atëherë fillimisht atë nuk do na vi radhë ta kultivojmë ne, po do ta kultivojnë ata të shoqëturit fermerë me kollare, ata që kanë marrë subvencionet e AZBR-s deri më sot. Ky është opinioni i parë i fermerëve. Se po të ishte që është bimë aq rentabile, pse jo? Bujqësia shqiptare ka shumë nevojë për impulse zhvillimi, për realizimin e të ardhme. Por në këtë terr informativ që kemi, në mospasurimin e asnjë dhënë, është bërë një studim ajo, sepse futja e një kulture të re prish shumë ekuilibra. Ne kemi tashmë një bujqësi të përvijuar në disa drejtime kryesore. Në Myzeqe janë përvijuar kultivimi i perimeve në sera, kemi në bujqësi në fushën e Korçës dhe në fushën e Myzeqes të drithrave etj. Dhe nuk dihet çfarë efekti do t'japi futja e kësaj kulture në bujqësinë shqiptare. Është një amulli totale, nuk mund të themi, thash, opinioni dhe legjenda urbane është që kjo është bime sepse ngatrohen çmimet ilegale, çmimet e kërkuara në treg nga tregu ilegal me çmimet që nuk dihen sa do jenë ato çmime legale, mënyra teknologjia e kultivimit etj. Ka shumë. Megjithatë, zoti Sharka, për të mbetur tek kultivimi, edhe ajo çfarë mund të përfitojë fermeri nesër përmes kësaj veprimtarie, deri më sot ilegale dhe informale, megjithatë ka edhe anën tjetër të medaljes, ka dhënë edhe përmes informalitetit një lloj përvoje, ka nxjerrë një lloj produkti që ndoshta do të shërbejë nesër në konceptin rregullator, atë të formalitetit. Nëse do t'ju referohesh fqinjve për të pasur një referencë të saktë, Bullgaria e kultivonte me një formulë shumë të rreptë pikërisht për fermerët, të cilët detyrohen të pajisen me licenca, ashtu si edhe kompanit ose ju i thatë fermerët me kollare. Nga ana tjetër, Maqedonia flet për përfitim nga kjo industri deri në 100 milion euro në vit në arkën e shtetit, dhe gjithashtu edhe atje janë angazhuar fermerët në fushë, por edhe ata që ju i quajtët fermerët me kollare, të cilët kanë mbi 30 licenca kompanisë. Pra, e rikthyer në një industri formale. A është ky një shans për Shqipërinë, sepse kjo është pyetja që shtrohet sot, dhe a janë fermerët një kategori e cila mund të bindë për formalizimin e kësaj industrie? Për mendimin tim personal është diskutimi i parakohshëm, sepse me këto Presim për pak sekonda derisa zoti Sharka na rikthehet në linjë, më dëgjoni? Po, ju dëgjoj. Po më thoshit se është një diskutim i parakohshëm. Pse? Sepse tashmë drafti duket se është drejt finalizimit. Po, është drejt finalizimit, po për mua është një diskutim i parakohshëm, sepse
pas asaj që kemi kaluar, duke ditur që kemi një kërkesë të madhe në tregun ilegal të Evropës, ku shumë vende të Evropës e kanë të kriminalizuar si konsum. Institucionet e brishta të rendit që kemi, atëherë do kishim një kriminalizim të ekonomisë bujqësore. Nuk mund të garantohet kultivimi i kësaj bime brenda këtyre licencave siç është kultivuar në vende të fshinja apo në vende tjera të botës, sepse thash për brishtësinë e institucioneve të rendit që kemi ne, nuk është e garantuar që do kultivohet vetëm do ishte një shkas për të kriminalizuar ekonominë bujqësore dhe pasojat dihen. Ne kemi parë me Sultan pasojat e një ekonomie kriminale siç është dhe në këtë rast. E vërtet, zoti Sharka, megjithatë edhe në kushtet ku ne jemi pa e formalizuar, duket se nuk i kemi shpëtuar këtij fenomeni. Shqipëria llogarit 250 milion euro të humbura pikërisht nga tregtimi informal i bimës narkotike. Dhe me formalizimin fakt, edhe pse në vija të trasha, sepse është ende shumë herët, si thoni ju, parashikohet të paktën fitimi fillestar të jetë 2 fishi i kësaj shifre. Nuk ka dëna për të, sepse nuk dihet kultivimin në fermë i kësaj bime, çfarë konto kulturale ka, sa do jetë rentabiliteti i kësaj bime, çfarë kërkon, çfarë teknologjie kërkon etj. Mund të ketë qeveria, por ne fermerët nuk dinë gjë. Unë thash, opinioni i fermerëve është me kënaqësinë do kultivonim një kulturë që na sillte të ardhur për familjet tona. Opinioni i fermerëve. Kanë mungesën e besimit sepse nuk do na vi radha të licencojmë fermerët normal, fermerët e zakonshëm, fermerët e parcelave të vogla që janë shumica në vendin tonë për të kryer këtë aktivitet. Ky mosbesim është natyrshëm që ekziston, por unë jam skeptik për këtë arsye, sepse në momentin që kemi këtë nivel institucioneve të rendit, do kishim një kalim të drejtës për të kultivuar dhe do kishim një amulli, do kishim përsëri një si ajo periudhë që kaluam para 3-4 vjetësh, para 2-3 vjetësh, ose që një pjesë... Zoti Sharka, prandaj po ju rikujtoj sepse edhe aso kohë nuk i shpëtua. Madje një fenomen ndodhi rreth 2016-s, kur fshatarët braktisën edhe fermat vetanake, madje ato personale, dhe shkuan u ingranua në procesin e kultivimit të kanabisit, ndoshta në ferma dhe toka të tjera, të dikujt tjetër. Ndoshta nesër do të kenë mundësinë ta kenë këtë nismë individuale. Pra, mos të hanë 1, 5 apo 10, po të jetë një shumicë më e konsiderueshme e cila do të qarkullonte zinxhirin e të ardhurave për një pjesë të mirë të fshatarsisë edhe fermerëve. Nuk është se i di mirë llogaritë e kultivimit dhe llogaritë, por në opinionin tim dhe në informacionet që kam unë, nuk janë fshat fermerët ata të fituarit e mëdhej të kultivimit. Është në ekonomitë të kriminalizuar janë kriminalët që përfitojnë. Fermerët janë shtresa më fisnike dhe ata nuk është se... Prandaj edhe unë thash, punuan në toka të dyta ndoshta për të siguruar jetesën, të ardhurat minimale. Ndoshta ky nuk do të jetë shansi i të nesërmes, do të kenë tokën e tyre dhe mundësinë për ta punuar në formalitet të plot, me rregulla dhe do të jetë përfituesi vetë fermeri. Opinioni i fermerëve, sindikatës që unë përfaqësoj është që kjo përveç se do kultivohet nga fermerët me kollare, por do na krijojë një vështirësi tjetër. Për fermat e mesme do ketë vështirësi për të gjetur punëtorë, sepse do të tërheqi punëtorë dhe krijojë vështirësi në sektorin e tradicional të bujqësisë dhe kulturave të arave. Është edhe kjo merak i fermerëve për mungesë të fuqisë punëtore në të ardhmen. Për mua thash, momenti që kemi një kërkesë të madhe të tregut ilegal evropian, kur kemi një ekonomi kaq të kriminalizuar, është një diskutim i parakohshëm. Nuk kemi dhëna që është një bimë shumë rentabile dhe do të ndryshonte rentabilitetin e ekonomisë bujqësore dhe do të sillte të ardhurë për fermerët. Në rast se do kemi këto dhëna, pse jo? Me sa duke, zoti Sharka, qeveria i ka këto dhëna, i ka menduar, ideuar dhe prandaj po punon për një draft. Megjithatë, pyetja ime e fundit është, a jeni ju një nga grupet që jeni konsultuar në këtë drejtim? Jo, s'pak. Nuk kemi konsultuar s'pak, nuk është i vetmi informacion që kemi marrë nga mediat për pohimin e kryeministit që ka një vit që punohet për kanabisin mjekësor dhe vetëm kaq. Dhe nëse do doni të riqnit vëmendjen dhe ja tek i keni mundësinë, cila do të ishte thirrja kryesore juaja në emër të fermerëve që përfaqësoni? Bujqësia shqiptare ka 1000 probleme. Ne nuk besojmë që është zgjidhja, kjo mund të jetë një variant në të ardhmen për të diskutuar dhe për të diversifikuar bujqësinë shqiptare, për të shtuar të ardhurën në ekonominë bujqësore, për të gjetur zgjidhje për fermerët. Por për momentin bujqësia ka shumë probleme tjera që duhen zgjidhur. Ne i kemi grupuar në 5 kërkesa, ja kemi dërguar qeverisë ka kohë,
ka muaj që ja kemi dërguar, sepse ne jemi një bujësi e diskriminuar në krahasim me vendet tjera të rajonit, një bujësi pas subvencione. Ekspertët bien dakord që defekti i fermierëve është mungesa e kooperimit tyre dhe kjo në disa momente bën edhe humbjen e kontrollit të çmimeve që shiten në kosto, por ky është një defekt i vogël dhe i korrigjueshëm. Defekti më i madh është që bujësia nuk merr aq sa jep. Në raportet me GDP-n, bujësia jep 20% të produktit brendshëm bruto dhe merr 0.5% nga buxheti i shtetit. Vendet e rajonit e subvencionojnë, gjithë Evropa e bota e subvencionon bujësinë, tek ne kërkojnë bujësi pa subvencione, bile në këndvështrimin e fundit mas krizës së pandemisë, fermerët ishin edhe ata në vijën e parë të frontit, doli që bujësia që ka sektori rëndësishëm dhe në të tilla raste sepse e kishim harruar rëndësinë e kësaj. Edhe këtu do të shtoja edhe problemin e kanabës. Ne po flasim për të futur këtë bimë në bujësi, në kultivim në Shqipëri, por doli sepse një pandemi me këtë nivel që kaluam, por në një pandemi më të fortë do ishte shumë i rëndësishëm prodhimi i vendës i bujësor, dhe nuk është i pazëvendësueshëm dhe duhet investuar në këtë pikë që bujësia të funksionojë, që të jetë fermerët shqiptar të jenë në kushte të barabarta me fermerët e rajonit, të subvencionohen, sepse nuk ka bujësi pa subvencione. Duket sikur ne kërkojmë favore nga pjesa tjetër e shoqërisë, por nuk është kështu. Përkundërzi, fermerët shqiptar ndjehen të lënë pasdore, sepse dihet kostot e larta, dihet bujësia është gjithë pranuar nga gjithë teoritë ekonomike, nga gjithë qeveritë e botës, edhe në ligj është në gjithë ligjit e shkruar që bujësia është sektor specifik, sektori brish që nuk mund të ecë dhe fal mekanizmave të tregut, por pa mbështetjen e qeverive. Pra, për ju përballë problematikave madhore dhe të shumta në listën që ju tashmë edhe e citua ditën e sotme, por edhe ja keni adresuar qeverisë, ky për kanabisin mjekësor edhe ndihmën që mund të jepet në këtë drejtim fermerëve është një diskutim i parakohshëm. Zotë Sharka, unë ju falenderoj për mesazhet që dhatë dhe diskutimin që sollët sot në A2. Faleminderit juve, shumë faleminderit.